Komuna e Gostivarit, drejtorët e shkollave fillore dhe të mesme si dhe përfaqësuesit e sektorit të punëve të brendshme në Tetov, stacioni policor në Gostivar, kanë vijuar edhe takimet konsultative me qëllim për të rritur sigurinë dhe për rreth objekteve shkollore. Tema e radhës ishte siguria, rendi dhe qetësia në komunikacionin rrugor për rreth objekteve shkollore. Nafia Zendeli Ziberi, përgjegjës e Departamentit për Arsim, Kulturë dhe Sport në Komunën e Gostivarit, deklaroi që mbledhjet e tilla janë të një rëndësie të madhe për shkak se flitet për sigurinë e nxënësve në përshkolla. Takimi kaloi në një atmosferë konstruktive, ndërsa drejtorët e shkollave paraqitën vërejtjet e tyre që kishin të bëjnë rreth zhvillimit të komunikacionit në shkolla, që lidhen me rrugë regionale dhe ku mungojnë shenjat e komunikacionit. Përgjegjës i Departamentit për Komunikacion në Komunën e Gostivarit, Jetmir Aliu, deklaroi që në rrugët të cilat janë kompetence pushtetit vendor, tashmë janë vendosur shenjat e trafikut që paralajmërojnë praninë e shkollave dhe frekuentimin e fëmijëve, ndërsa në 4 objekte shkollore që gravitojnë në rrugë rajonale, nevojitet leje e posaçme nga Ministria e Transportit dhe Lidhjeve, respektivisht sektorit për punë të brendshme. Sa po të kemi një leje nga këto institucione, komuna do të del në teren dhe do të instaloj sinjalistikën e nevojshme, tha Aliu. Në takim u tha që policia ka sëndërtuar një agent të veçant për patrullimin e rrugëve afër shkollave, me tekst të veçant në periudhat të caktuara të ditës, ku nxënësit vinë apo largohen nga shkolla dhe ku vërehet dendësia në trafik.